Izmina Shqipëri. Mirëm ka një zhvillim të fundit, do shkojmë me deputetën demokrate Zheni Gjergjë në këto momente. Ishte në flak duke rrezikuar seriozisht shëndetin e qytetarëve. Ndërkohë që kërkohen shkaqjet e zjarrit, ato janë aty para syve, mbeturinat që nuk i djeg inceneratori për të cilin taksa paguesve ju janë gabitur miliona euro. I djeg zjarri i vën me qëllim për të ulur malin e mbeturinave. Elbasani digjet, ndërsa Gledian Latja krihet në takimin e kryebashkiakëve në Tiranë me kryeministrin. Qytetarët përvolohen, hajdutët argëtohen. Kjo është një zarëvënje e qëllimshme, keqdasëse dhe fshehese e krimit. Kjo është një zjarë për të mbuluar korupcionin, për të paksuar mbetjet që po bëhen më të larta se kodrat e krastës për mbi qytet. Partia Demokratike, denoncuese e palodhur prej vitesh me deklarata, pa di dhe qëndrimet të forta për skandalin e inceneratorve, i kujton sot spakut edhe njëherë se këto janë pasoja e dënimeve selektive. Ne i bëjmë thirrje drejtësisë, jo të re, por të rilindur, që të kryej funksionin e vetë dhe të shkojë hetimeve deri në fund. Vetëm duke dënuar autorët, pronarët faktik shuhen zjarret në landfillin e Elbasanit dhe merr fund rreziku për shëndetin e qytetarëve. U bëjmë thirrje qytetarëve të Elbasanit që të rinë sa më larg landfillit sepse lëndët që shkarkohen nga djegja janë kancerogjene. Kush ka mundësi të strehohet të të afërmit derisa të kaloj rreziku dhe ta bëjë. Gjithashtu u bëjmë thirrje të ngrihen në protesta për të mbrojtur shëndetin e tyre dhe të fëmijëve. Çdo vonesë është leje që Bashkia e Llatjes dhe Qeveria e Ramës të vazhdojnë me vjedhjen dhe të ndjehen të sigurt në hajdutërinë e tyre të pandëshkuar. Faleminderit.